krahë i makinë, këtu në parkën e rrugës ku shkruaj Laç. Ka marrë plakë në të vidje dhe tëra pasi është përplasë me barën e rrugës. Dhe nuk arrim të buktojmë nëse ka viktime njerëz apo jo. Që në të flakët janë lahtarë dhe gjithë makina. Është në zjarë. Shpresojnë mos ke dëmë njerëz. Zërë të isë të nërë në pozicion për trafik. Për të shma nuk kanë gëjnë. Nuk kanë gëjnë asë i gjapë për të shojtë jeshtë me shufratë.